Galeria Kombëtare e Arteve ka vendosur që të mbyllë ekspozitën ndërkombëtare e Onufri përfundimisht. Si rallëherë, kjo traditë që zhvilloi prej më shumë se dy dekadash nuk do të bëhet më. Për këtë edicion të 24, disa nga artistët më në zë të arteve pamore i bën apel kryeministrit Rama, ministres së kulturës Kumbaro dhe drejtorit të Galerisë Kombëtare të Arteve Shkollollit, por zëri i tyre nuk u dëgjua as kësaj here. Në një njoftim të vonuar për mediat, Galeria Kombëtare e Arteve shkruan vendimin e 7 anëtarëve të bordit në këtë institucion se në kuadër të dinamikave në të cilët zhvillohen shkëmbimet artistiko-kulturore ndërkombëtare sot dhe si pasojë problematikave që janë shfaqur ndër vite me ekspozitën ndërkombëtare të arteve pamore Onufri, aktivitet ky që ka patur mision primar realizimin e këtij shkëmbimi në Shqipëri, Galeria Kombëtare e Arteve ka vendosur në mbylljen e Onufrit dhe rikonceptimin e programit të saj të përgjithshëm artistik. Zhvillimi i situatës në vendin tonë, por edhe zhvillimet më të fundit të artit bashkëkohor në përgjithësi, nuk përkojnë me formën e organizimit dhe strukturën që Onufri ka ndjekur gjatë viteve. Antarët e bordit artistik dhe drejtori i Galerisë Kombëtare të Arteve Erzen Shkollolli ndaj mendimin se Galeria Kombëtare e Arteve ka nevojë për një formatim dhe një qasje të re pune, që do të jetë një hap me zhvillimet e reja në artin bashkëkohor dhe që reflektojnë ndryshimet thelbësore sociopolitike në Shqipëri rajone më gjerë. Gjithashtu Ministria e Kulturës ka shprehur dakordsinë e saj mbi këtë vendim në respektim të pavarësisë së gjykimit të bordit artistik të Galerisë Kombëtare të Arteve.